shikuar, ose nuk e dim se çfarë do dali nga kjo gjykate apelit. Po them çado, cili do që të jetë vendimi sotëm, ajo që ka ndodhur deri më sot. Pra që momentin që ka nisur ky proces votimi, zvarritja absurde, a thua se po merrem me një konflikt, si më thon, divorci banal dhe si të tilla paska shumë në gjykatë nuk varet se kur vjen rradha. Ndërkohë që flasim për forcat kryesore të opozitës, të mbahet peng forca kryesore e opozitës me artifica ligjore, me shtyrje absurde, thjesht ne mund ta kuptojmë se çfarë ndodh qytetari thjesht, se se forca politike në fjalë është forca 620.000 votuesve të paktën certifikuar këtu në vitin 2021. Kur kjo lloj zvarritje, dhe ky lloj nëpërkëmbje, dhe ky lloj pikpyetje në cilën mbahet ekzistenca një force politike për 620 që ka mbrapa 620.000 votues i bëhet superfaqe, super sy këtyre. Çfarë ndodh me qytetarëve thjesht? Realisht qytetarët sot duhet kuptojnë se në çfar dekiku të rrezikshëm kanë mbërritur fatet e tyre në raport me atë që duhet ishte garanti dhe në çfarë rast është drejtësia. Që në fakt, përpos zvaritjes redon që i ka bërë gjykata, është e lidhur edhe politikisht me një mundësi për t'i dhënë oksigen pluralizmit, i cili, për shumë arsye, që nuk po i analizojmë tani, pas 30 vjetësh, që do t'ishte fundi i tranzicionit, është shuar. Pra, ne jemi praktikisht në monizëm. Tani, kthehemi në gjykatë, Redoni. Çfarë